dhe pjesa fundit si çdo herë i takon të pathonave të kësaj jave. Kush u fejua, kush bëri bom në një koncert në Amerikë, cili këngëtar po hap klub në kryeqytet, kush po vjen me këngë të re. Këto dhe disa të tjera ndjekim tani. Këtu që bëshin janë disa foto nga fejesa e Besardit me Ilirianën. Mbrëmja e 3 prillit ishte nata kur Besard Alimi dhe Iliriana Podrima ndërruan unazët e fejesës. Eventi privat u mbajt në një lokal në periferi të Prishtinës. Pas një lidhje të gjatë me styre dyve, beqaria mori fund. Për fejesën nuk patën ndonjë ndejtë të madhe, përveç dargës me familjarët e të dyja palve. Ndoshta këtë po e ruajnë për martesë. Urime çiftit më të ri e ju themi shihemi në darsëm. Pas shumë komenteve nga ato pozitive të deri të ato më negativet për performancën e saj të gjiruar në X-Factor, duket si dikush po ja vlerëson punën për të mirë. Ajo më 31 mars performoi për të parën herë për publikun amerikan, në California në White Party Palm Springs. Organizatori i ndajës Jeffrey Sunker pas performancës kishte bërë disa komente rreth paraqitjes së Bleonës, ku në Twitter mes tjera shtuhej: Këngëtari Sina Vllasaliu duket se ka gjetur një gjuhë të përbashkët sa i përket biznesit në drejtimin e klubeve. Ai së bashku me kompaninë Next Level po ndërtojnë klubin e ri në qendrën industriale, i cili do të quhet Industria KS. Së bashku këtë verë premton që do të jetë nxehtë, pasi që do të cilin shumë emra të njohur të muzikës botërore. Ice Cube, K-Money Marley janë disa nga emrat që flitet se do të jenë në Prishtinë. Prive do të jetë gatshur për të sjellur detajet e këtyre koncerteve. Pas suksesit të këngës Lambo, e cila u përfol për veturën animuar, deri tani ka mbledhur mbi 3.5 milion klikime në YouTube. Stresi ka vendosur të rikthehet me një klip dhe këngë të re nga 3 Dots. Ai për Prive ka zbuluar disa detaje rreth këngës dhe klipit. Në klip, Stresi do të shfaqet më ndryshe nga ai që i mësuar deri tani. I mbuluar me tatu në trop e syze, ai po sjell këngën Love Story. Spoti po realizohet nga Max Production, kënga është punuar nga Flori Mumajesi dhe lancimi i saj do të bëhet pas 2 javësh. E kur jemi të Flori Mumajesit, të pathënat për të nuk kanë të ndalur. Pas shumë sukseseve në botën e muzikës, thuhet se ai mund të jetë edhe dora kryesore që i mban në menaxhim e financim vajzat e misionit në YouTube Thumb. Kësaj, nëse i vjet syri mund të vërehet, sepse në emisionet e tyre të publikuara çdo ditë, nuk është se janë rëndojnë edhe shumë fjalët Florit. Këngëtari Ramadan Krasniqi të hënën do t'jetë rrethuar nga meq të profesioneve të ndryshme. Arsyeja është e thjeshtë, 40 vjetori karrierës. Manifestimi do të mbahet në një nga hotelet e kryeqytetit. Përveç familjarëve, aty do të jenë kolegët, politikanët e humoristët më me emër të vendit. Prive do të jetë pranishëm për t'ju sjellur detajet e mbrëmjes. Iliriana Alushaj është një tjetër shqiptare e cila po futet në industrinë muzikore në Amerikë e Australi. Alushaj së fundmi është intervistuar nga revista Elle, ku mes tjera është vlerësuar edhe për potencialin që mund të ofron. Nga reagimet dhe komentet duke që do të ketë sukses në këtë industri. Iliriana gjithashtu është antare e bendeve Typical Girls, Apache Beat and Girl Crisis. Kohët e fundit në portalet tona po qarkullon lajmi se këngëtarja Ryva Kajtazi hyri në shtatzani, por kjo nuk është e vërtet, të pak në kështu është thënë si pas një mikeshe të afer të këngëtarës, pasi që u kontaktua nga ne. Ryva nuk e ka mendjen tek shtatzania, ajo është duke punuar rreth projekteve të nxehta verore, e martesa së bashku me fëmijën është si plani dytë.